Nëse dëshiron të bësh plazh, qof për disa orë në një nga zonat e plazheve të Durrësit, kjo nuk është gjithmonë e lehtë. Sepse hapësirat publike për pushuesit që nuk kanë mundësi të marrin një çadër, jo vetëm që janë disa herë më të pakta se plazhet private, por nuk plotësojnë asnjë standard. Pensionistët janë të parët që ankohen për këtë problem. Madje ata kanë ngritur shqetësimin tek Adrianet Televizion, duke denoncuar se në Durrës dhe deti dhe rëra po privatizohen. Ato thonë se nga viti në vit ka më pak hapësira për të pushuar. Nëse nuk ke para të marrësh një çadër dhe një shezlon, e ke të vështirë të pushosh. Unë jam jashtë, po vi këtu se kam marrë një shtëpi. Vi këtu kam marrë një shtëpi në Greqi, vete ngul çadrën, hap atë kësa plostrën, çaj thotë edhe rri, nuk të ngjet njeri. Se s'ja ka dhenë të gjithë shteti i Grek, të gjithë atyre që kanë magazit, japë, merë qadrat tënde, janë tëndet. Kjo është tokë e shtetit, është tëndja, është imja, apo se është këshu, është të gjithve. Jepi një 5 reshta, për shumë 6 reshta, po jo të ashtu, shumisa do tjetë e popullit, e pensionistave, e rogë të ullët, që të bëjmë? Të vim për ande e këtu, na i marin qadrat, në mre me erdi policia, na i mori qadrat, na i ashtu. Të rendim pas policëve, të zire me policët, nuk ka lezet këshu, kjo duhet shikuar kjo punë. A dy ka pas aji, te flamuri. Nga flamuri e këte ka pas aji. Tani nuk ka lezet në asidin e të rimin e këtu. Qa jemi ne? Kafsh jemi ja. Qa jemi ne? Ne punojmë, kemi punu 25 vjetë në punë. Të bëjmë një rastim, pensionistët të rinë rast. Asë po e bëjmë, asë dhe. Mi rogë asë punaj në gre. Pensionin, jo, këte jo, këte ato, po që përmë, do majmë ne. Këtu serit nuk nëlojë, për nëlojë një nga zonë tje, edhe këtu erdhen nga ora një natës, edhe këtu. Janë shkullu, ja, shive. Po, venë publik. E kemi pas dherja ti, venë publik, dherja ty, në atë sfosun, janë në e pun këtu. Ti jetosh në një qytet bregdetar dhe të privohet e drejta për të pushuar, pa paguar, kjo ndodhë në Durrës, qytet që ka në fokus turizmin, ku harohet se këtu ka banor që jetojnë.